Vrasja që tronditi Shkodrën po shoqërohet me një re të madhe tymi nga ana e policisë dhe organeve të hetimit, duke tentuar mbylljen siç ndodh me ngjarjet e rënda në vend. Bardhok Plana ishte një personazh shumë i njohur i qytetit, mbi të cilin kishte hetime apo edhe vendime gjyqësore. Por ajo që duket nga të dhënat e deritanishme, më shumë se një ngjarje për konflikt biznesi, vrasja ngjan të ketë një lidhje pak më të komplikuar dhe e shoqëruar me një fenomen që është hapur si shumë kohë dhe fundit, jo vetëm në Shkodër, por edhe eliminimet e tjera që kanë ndodhur këto kohë në Durrës, Vlorë, Tiranë dhe Elbasan, duket se janë një rezultante që i lidh një fill i dukshëm. Vrasja e Planait në Shkodër apo e Behar Sofis në Tiranë janë tipikisht ngjarje që nuk kanë arsye bindëse për eliminimin e tyre nga konkurrent apo prishës pazarësh. Të dy apo edhe të tjerë që janë eliminuar ka shumë gjasa që të kenë qenë kontingent i spakut dhe kandidat të mundshëm për të bërë dëshmitar të drejtësisë. Ngjarja me gjyqtaren e kryes Engeleda Hoxha, ku spak dhe gjykata tregoi tolerancë zero në lidhje me lirimet e bosave të krimit, është një dëshmi e logjikës që lufta e drejtësisë së re edhe pse me probleme ka nisur një fazë tjetër. Fazë e re që u konkretizua në disa hapa të rëndësishëm ku u rihapën dosjet e vjetra, vetëm si pasojë bindjes disa baronëve të krimit për të bërë të penduar apo dëshmitar të drejtësisë. Myftar Reçi, i cili po zbërthen jo vetëm vrasje të vjetra si ajo e Vajdin Lames, por edhe historitë afërta të mafiozëve që kanë lidhje me politikën dhe drejtësinë, është një tjetër rast që përforson këtë tendencë. Jorgo Leku ishte një tjetër i penduar që pranoi të rrëfej për çështjen e ngjarjeve ku janë të involvuar çapajt e Elbasanit, dëshmia e të cilit pritet të hapë edhe më shumë kapitullin e ngjarjeve të mëdha për qytetin. E në këtë atmosferë, detyra e agjencive ligjzbatuese, policisë apo edhe shish, është që të ruajnë dhe monitorojnë lëvizjet e elementëve kriminal për të mos ndodhur larje hesapesh, që nga ana tjetër përveç elementëve të zhdukjes së dëshmitarëve të mundshëm, frikson dhe terrorizon elementët e mundshëm që mund të bëhen dëshmitar të drejtësisë. Por siç duket në disa raste elementë të policisë të lidhur me krimin kanë dekonspiruar aksionet e mundshme, por nga ana tjetër nuk kanë parandaluar ngjarje tragjike. Vrasja e Planës nuk është e vetmja enigmatike në Shkodër. 2 vjet më parë u vran vëllezërit Bilali, për të cilët gjithashtu nuk ishte lidhje me ndonjë përfshirje apo hakmarrje të mundshme. Por ajo që është më e frikshme në këtë rast është se në këtë operacion për të eliminuar njerëz të krimit që kanë pasur lidhje me prokuror, gjyqtar apo zyrtar të lartë të politikës, ka të dhëna se janë pikërisht këta të fundit që po planifikojnë dhe programojnë eliminimet. Madje ka të dhëna se ekzekutorët i përkasin lidhjeve që po çojnë pikërisht tek segmentet të lidhura me politikën. Siç mësohet, hetimet po zhvillohen nga Byroja Kombëtare e Hetimit edhe me ndihmën e metodave dhe ekspertizës së FBI-s amerikane, e cila me anë të teknologjisë arriti të zbulojë lëvizjet e vrasësve. Pritet për shembull që edhe për rastin Sofia të dalin të dhëna drithëruese mbi lidhje nga lart të kërkesës për eliminimin e tij. Ka shumë gjasa që në ditët në vazhdim të jemi dëshmitar të eliminimeve të tjera, edhe më të bujshme. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.